Mi mëra ma të gjashur, mi së të këtu sonë të së bashku me Metushin edhe me musafirën tonë që kemi lemruar në portalit tona, ku sonë të do të bojmë një biset shumë të bukur, e, interesante në temat ndryshme, duke filluar prej juridikut edhe deri të qmimet e dhruara, për shambull, që është një simbol shumë i madh edhe është një mburje për neve, kur marrin që mimet si mos njështë, pra, sikurse Musafira, ju jo, nështë të që këtu me neve, Marikona, jaha, mirëse erde, mirëm rama, mirëm rama të timetush. Mirëm rama, Alush, mirëm rama, Marikones, mirëse ka orë pra në sudin e linjës Alush i tha, dhërove, po, fitua, të tha dhurove, po, këtë ka fituar ato? Ja. E, për ato të bisedojmë pak edhe ma gjatë. Ma i kena program. fitu bashkë më doke, edhe marikore po. dhe na. <laughs> Faleminderit shumë, gjithë mund të nësime që e në këto më e ujë. Atëre ë është kënaqësi pra që të kemi e, ne kemi shpjeguar dhe kemi shënuar aty që Marigona është advokate, është në kryetare, e, është fituese e një çmimi shumë të madh, mandej do të bisedojmë për ato. E, të njëjtën kohë i ka marrë dhe shumë poste tjera, ndërkohë pas intervistës fundi që ka qenë këtu, kanë ndodhur domethënë shumë gjëra interesante e, me Marigon. Ajo do të na shpjegon të neve shumë. Edhe më do të fillojmë kthehemi tek firma, advokat firma Jaja, që është në Oslo, e, po çfarë është e një e mira që është edhe një repart tjetër që është hap edhe në Poshgrën. Tregona pak statusin rreth firmës. Po është firma që e cek edhe tjetër më thonë është në Oslo, edhe kemi në zyrën Poshgrën. E, e kemi hapë firmen ose unë, e kemi hapë firmen 2018-ën, sot dhemi 6 persona që punojmë aty, bashkë me mu, Kështu që jemi rritë pak, <laughs> e, kemi avokaturë të më tanë që miru me shumë lami të ndryshme, jo vetëm e një lami, jemi punëtorë për shumë shtetëve të ndryshme, për arsë ju që t'indimojmë të më tanë klienta gjithë kushë në gjunë t'yre. Ashë të Ashtë dhe më tanë 2012 apo, apo 2016 Po, 2018-ën. 2018-ën, da shime 2024 6 vjetë, 6 punëtore, dhe mund një kanë një kanë punëtore gjë vjetë. Po, pa kërshëm. Në basë matematikës, po. po. E, kështu, tash në përshkryrën e në oslo, ju lëvizni, apo keni kompanin atje me tjerë dhecë, avokatëve? Jo, jo lëvizëm. Ju lëvizni, po, një në vizjet, po, në unë përnoj atë të zakonisht një ditë një aftë, normalisht të hanëve, për nëse jam gjukatë ose diqka tjetër e ndroj ditën, edhe punëtore të shkojnë aty nëse kanë gjukata ose takime tjera. Fëmir, e, Marikona, ne edhim, e për shambull puna e juridikut, e, për shambull e, advokatit, E, është në lamit të ndryshme. Dikush është për lënd ekonomike, dikush është për lënd kriminalistike, dikush është për lënd ndryshme. Ë në çfarë aspekti jeni ju më shumë të çpunoni për shkak të cilën lënd? Ë të përgjithshme e uh, kam vendosur vetë domethënë që ta kam firmën ashtu për arsye që atë më shumë më ndihmu klientit me çdo problem ose çdo gjë që ka nevojë ata se shpesh për shembull marr dikush për një ndarje, ki për shembull është pyetje fëmia, është pyetje ekonomia, ndoshta ndav, janë shumë sa në kështu që më organizoj avokaturën këtë mënyrë, ke mundësi me mund klientit në çdo aspekt dhe në çdo gjë që ata kanë nevojë. Ë kështu ajo është arsyeja pse kemi zgjedhë të jemi të përgjithshëm që të punojmë me çdo sa. Hmm. Uh, një pyqe tjetër, të Marigo, në jetën e përdishme e shumë probleme edhe me pundans edhe me, dhe thonë, kompani tjera, për shemë, a duhet pa tjetër të kemi gjithmonë mon advokat? Për të problemet, apo ka dhe procedura, apo mundësi tjera? E, nuk është duhet gjithmonë me pas një avokat, po ju rekomandoj njerëzve që të kontaktojnë pak të në dëmë që të natë pysin, se së ndonjë arë është ma mirë më pyt, nëse e pasi gurt, e që mos më hup nëjtë drejt, për shemë se shko një afat shumë i gjatë, ose që ban do një gabim, mundet me kushtu më shumë ajo më vonë, mm. nëse nuk i ban gjërat me regull, kështë që më mirë është me konsultu me një avokat, mi ba pytje që i ke, dhe din që vepron me më një mënyrë korekte. A gjështonë një një mundësi, për shemë mos kur ne që shkojmë të fast legi, apo të edhe pse ndoshta nuk shojm kur, po jemi e ke dim që kemi një mjek ansht shumë enatishme, ta kemi edhe avokatën Marigonën edhe pse ndoshta nuk kam nevojë kur për Marigonën. E, mendoj që po, tash të është ne përshamu kemi klient, kemi ndoshtë në gjithë familjen, kemi shëqni, shumë njerë që njëfin në më zvejte. Vinë përshamu për një takim, me një me dim kush janë, edhe ata dim kush jemi ne, edhe din ku me kontaktu, kur ka nevoj, nësë s'ka nevoj normalisht, nuk nga kontaktojmë, për të pak të ndin ku më orientu, e, nësë jo ndodhë diqka, ose nëse ka nëjë pytje, ku ka nevoj për ndim. Mm. Alo, shumë jam interesant do ka puna e pyetjeve avokatëve, kem pas punë me shumë avokatë këtu, kem pas me ato që kanë bën me prona, por shem ose këtu shumë i çnë rase ku i shit për lar mes veti, edhe është një ndër probleme të madh, moja ndoshta më më pasgjithshme. Kështu që avokati është i pashmangshëm aty dhe do të patjetër puna të vjen deri aty që zgjidhet se ose jo, mos dash zoti ndodhen në raste matrona. Mm. <të> <të> Marigona ju ai më, a ke pas ndonjë eksilent me këto <të> me prona? Me prona po. Në ja, dhe me kushi, për shemë. Me prona, Shuma, me po. po, normal, normal. E, ka shumë nërveci që i ka në të probleme, dhe më tha. Na, na shumë lëndë në ndryshme, kemi që nga të matë vogla që bëjot pyte një registrim, për shemë ullë të udija, ose hmm. të navi, të në tim vrasje, dhe më tha shumë aspektet në ndryshme, që nga lënda ma e vogl dhe ma e madhja. Mm. So, po, në shumë të ndryshme, normalisht edhe oh. me prona me mirë me. E, ajo ona atë jetër tash në për filme e shofim shpesh, kër ndodhë një qka dhe e para që e pyjtë, tot, tash, tash i arrestuam, tot, mund të kontaktosh avokatit sa ma shpetë, ose e gjojmë në tonin. Më në kjo dhe në praktikë. E, do të me qenë është, e, se është do njerë dhe më thëmë kërë nëllë policia kanë drejt me pas një avokat, në gjithdo hapës... E dhe, një... dhe mund më bëjt Po, edhe no, ato no, mundet, no, edhe ndonjëherë ajo është më e mira, kështu që gjithmonë ju rekomandoj klient apo se të tjerë që le presin, domethënë le të mm. thonë po, le të na kontaktoni avokatin, ndonjëherë është më mirë e më mbrojt në heshtje se sa më thanë diçka. që ndoshta mundet më po më shumë dëm më vonë. A ki drejt me kontaktu advokatin në gjithdo kohë për shumë në mërani 24 orve nëse e, e ki advokatin normal edhe dhe vjen qashtu të që e, dush me pyta advokatin pare se mu konsultu me shefin a me policinë ose dikën tjetë. Po, absolut. Drejtëm për me kontaktua avokati nuk mundet me të nalë kërkosh. E, nëse jemi para bërgje, mësëm bërgë për shemë, dhe kit limitu nësa mundesh me kontaktua familjen ose do njerë nuk ki drejt me kontaktua në kërkan, ama avokati nuk kanë drejt me të ndaluas njëherë, ki drejt me të sa shpesh do edhe kur do Hmm. Po mirë, që e këto sene, po më sonë që tha me tush edhe si filma, po e, filmat buon edhe për një gjarive normal që të vërteta, veç nuk është bashkë-bashkë si në Amerikë, po të që pak ma ndryshë këto se, se në filma, që, <laughs> që tha me tush, bolë mirë. E po mirë, atëherë, po shkojmë me një herë, e, e, përmendëm edhe e, një e, shmim që ki marë dhe e, që e shpërbly me një shmim e të vërtet shumë të mirë, të regona pak redhë këti shmimit, e, e, qfa, qa, Po, e, ka marrë të shmimi në nderit, në her words. E, qmimi ka qenë, do më tanë, juria ma ka ndonë të shmimi se më kam lërsu si e, një firmë ose si një person që e ka komullë heqë kompaninë mirë e, dhe që jam një shembul për tjerë e, eh, se si me ullheq një kompani, me inkludu dhe më thonë njerës që e vinë nga shtetët tjera eh, edhe që kemi më shumë femna <laughs> në kompani, se normalisht e, firmat të avokaturës zakonisht kalë më shumë më shkri që punojnë atë, shtu që këto kanë qenë arsyët pëse ma kanë dhonë muqmimin, mm. Eh, kanë qenë një ndërë shumë i shumë mm. jo në më thonë, e, e vlerësoj ata. Po dhe edhe kinë të seve. <gjellar> edhe në zyra. Edhe në zyra. Alo tjetër, ne dim se thash më herët kem pas shumë avokat këtu, edhe gjinisë femërore thash po shkojmë edhe gjinisë maskullore, edhe një apratin me gjinisë maskullore, ne di që i mirët me lantë shumë të rana, rantë gjyqit penale, apo në, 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 Po, e mirë më dhe ma të punë nësë. Mirë është ma po. Tupo. Që shetë se si, ka kalë ma herë të më thonë, kam pas e, land e, e, të në timbrasja, e, ko gjatë do land, të mm. vetësa e kom një, kështu që dhe më punoj ma të. Sa mund zjatë një, një problemi tjilë, po shemë dhe për një avokatë, sa lodhje ke në atë aspektin edhe mental, apo si qikë, Okay, më kthej rastet bash apo ndoshta nga praktika, tu kanë bën shumë vjet punë tash vetëm se e ke e ke bërë rutinë këtë punë. Ashtu është, më thanë sa më shumë që punon ose aq më gjatë që punon më mësosh, edhe mm. më këtu më çdo sen e bën një provojë, e kështu që çdo herë më dhe më lehtë, mm. normalisht fillimi ka qenë i vështirë, e më marr me këtu çështë që janë pak më trana, po që tani me vite jam mësuar, është në rregull edhe ajo. Mirë, Marigona, a punon edhe në gjumë, ndoshta? me Besoj o, të <të> me që po ndonjë Sepse unë më mëre që do të më lexu ka pak edhe ndruq këto avokat se janë shumë përgatitur. Do të edhe ku ta shish kohën këtu premton për gjithçka, a kur vjen në seancë këto i kanë gjithë aty në radh, si fjalë, si punë, si gjithçka. Pun do të thonë puna tyre llogaritë ajo në xum, derisa ndrojnë. Dhe do të ndohë nesë në seansa, po Ashtu bëhet kur punojmë do aty, domethën kret ditën atë rë normalisht se nuk është lehtë si një avokat shpjell, haru punun, e, me shku shkuën shpellë vetëm harru punën. Ë me lan domethën zyre, mm. Oh. kemë vete kudo që shko mendon për klienta si ti ndihmosh, çka bajnë, na ka nevojë oh. diçka, gjithmonë. Mm. Ë një fyshë interesant, a kshyn avokata shumë seriale çka Netflix që i ka të bëjë me avokaturë? Ë unë po për vete. <laughs> Mpëlqejnë. Ë kështu që po. Shumë interesant është kjo. Po, alush tash pasi i në të serialet të këto, unë na e dim se Marigona dhe emrin e ka shumë të bukur. alushi e pëlqen emrin e Marigonës për shkak se e din se kush e ka qendis fam flamurin komtar, çdo vjet që e festojmë dhe ne kremtojmë këto, kur vjen puna e korosjes së flamurit, alushi e përmend mësuesën për tonë gjithë shqipe këto e thot Marigona. Që që sonte kemi bashkë Marigonën këto. Po i përshëndesim gjithë at, ato, ato femra që kanë meni Marigona. E, sa komtare, po pa sa patriote kemi e kemi Marigonën? Uh, unë e konsideroj vetën si shumë patriote, edhe shumë lokaliste, uh, kom shumë qefë suarekin, si jam nga suarek, ashtu që uh, me ndoj që shumë. <laughs> Mirë, edhe neve e kam pa shumë herë, marigonën organizimet shqiptarve, tona këto nërvegji që kemi, sepse Real Linja gjithmonë ndjek këto, është edhe ndoshta edhe përgjese shumë herë, po Marigona nuk mundan asnjëherë, edhe është gjithmonë rrethuar me shok, shoqet, profesioneve të ndryshme. ë A e pëlqen edhe këtë punë organizimeve shqiptare që bëhen këtu në Norvegji dhe a kishe pas ndoshta ndaj mendim ndryshe se do të vijmë atë ajo sepse tash përfaqëson edhe një organizatë vet. ë Ku jemi ne shqiptarë në, në Norvegji në aspektin me diasporën tjetër? As në, ku të bëhat fjalë për organizime apo diçka tilla. Ë vërtet është më tush kjo, ë më pëlqen shumë të marr pjesën në këto organizime, ndi vetëm shumë mirë. Ë kur marr pjesë aty, kur jam rrethuar me tjerë shqiptar, ë mendoj se kemi hedh shumë përpara në Norvegji, kemi shumë organizime të mira ku marrin pjesë vetë shumë, shumë më shumë njerëz domethënë. Mm. Ë mendoj që është shumë mirë ajo. Mm. -hmm. U jemi tash te te organizimi uh, që e nisi shumë mirë edhe temën e, uh, me Tushi. Uh, ne e kemi rjetin e biznesit shqiptar në Norvegji këtu, uh, ku uh, ti ke qenë antore dhe pastaj e, uh, ka dalë dalë tash në kryetarin uh, thuajse edhe uh, kryetarin në, në detyrë uh, për momentin. Uh, Tregona pak statusin e e biznesit uh, ku është sot edhe çka uh, do të ndodhë në të ardhmen. Po e kemi rjetër biznesi, në biznesin, do më të në që është i shka globalja, po e kemi edhe këtu në Norvegji, që është dega Norvegji. E, kemi shumë antarë që janë biznes në Norvegji, që i kanë shqiptartë. Ideja rrëtë kësaj është që të më lidhë me të gjithë bashkë me një organizatë që më në mindimun janë i tjetrit, ose edhe me bashkëpunu, e, që të tapëm diqka bashkë, ose të marim pjesë, për shemë më bashkë. E kemi shumë avantazh tani për tani. E kemi takimet tona, e ku e, kem, domoshta kemi takime sociale, kemi takime tjera e, ku bën fjalë për shembull në temë se si ta bëjmë këta ose që të ndihmojnë njëri një tjetrit personalisht më kanë dimu shumë e, që, që shëtë saj ku më dhe maherit unë kam qëllë firme në 2018 e kështë që për mu ka qenë ndim shumë e malë me qenë pjesë e retit biznesë ku, ku mujtë më fonë me tjerë që kam pas eksperiencë ma shumë e, për shemë nukur ka marë punëtore në parë si ta marë, si ta baje intervistë si mi vlerësu senët kështu që gjithë mona kanë qenë ta për më ndimu me këto edhe kam lërsu shumë, edhe me të vërtet më ka një mu shumë. Mm. Mm. E, Marigona ti the se je edhe në organizata, jo organizata, po më të temë në detyrat por për si nërishme këta ishte puna asaj, do është ta me përkëti këtu në translate, thotë hysë laje të vistë ytë valge, thotë komisioni për mos marveshje për Qiran. Në është ta s'ko të bojë direkt me Qiran, po ko të bojë me aty banimin, bashkinë ku banonë. E, po, ose ka të bani, do më thënë me, me qira, se Norvegji kemi gjukatën, po tani ja kam bak hysla të hyslajt visë të të valgja, po. është që tjeti që kam matë për e, spes, specializune për këto qështi që ka kanë bani me kontrata, qira, ose mos marveshës që janë atyë e çdo çështje që ka bënë me këto dërgohen në hyjslajt fisit vallgini herë nuk oh. dërgohen për shembull direkt në gjykat. E ideja është të jetë më e lirë do të shkon procedura më shpejt për për popullin mm. me çu atje. Ja. Edhe aty mkan, mkan zgem, tyve, pjesë, e, qështi, më kanë më kanë zgjemu nuk kanë pjesë të tyre ku do marr pjesë kur vlerësohen çështjet, domethënë si lloj gjyqtari më më thanë e për e, për mi marr ato vendimet edhe më vendos ato lanë që çon atje. Ja. Mm. A është kjo për për ai që është me qiro apo ai që e ka me qiro? Për të dytë. Të dytë oh. se ne kemi shqiptarë që kanë ka tri katër banesa edhe që i, i lëshojnë me qira, do të zezë, do të mbarë, normal funksionon ashtu të mirë, po e, tash për shama ata nësi ka nevoj për kontrata edhe për mi undimu atëmve, që ma mirë e kanë të bardë, ma mirë menja, e, edhe që paguin pak s'ka të që fitojnë ma shumë, e, a mund ata më arë për shama të ti më konsultu për shama me aboni kontrata, ose me, me këshyra ashtë kontrata mirë që mësë me marë pe Google -të njëjtë, për Google-it njëjt për shama, a vlenë edhe kjo? Po po, absolut, ata me ba, du më thënë të kompanija të avokatura që e kemi, po e, nësa ta ka ndo një probleme mune me dërgu që është të dhe atje, dhe ndoshta ja monu së dikush tjetër që i mara të vendimin të ajo gjukata. Mm. Mm. mm jo ku ka mirë. Pra. Alush, unë e thash më erët, një njeri që i banë nënë punë, po i banë edhe 10, okay. shma, një, një kemi edhe dhe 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 dhe

përdoret nga krejt Norvegji, do të thonë në çdo çdo kund ku përdoret ligji, edhe që të jetë një ndihmë për ata që përdorin atë ligjin që e komentojnë, që ta dinë për shembull se si kuptohet ky nen ose si kuptohet si kjo fjalë ndryshe. Ehm, kështu që po. Mm. Po, në atë aspektin familjar tash, ti thua je lokalist e suarekes, po ti jeton poshtë grën. Sa e viziton Suarekën apo ke familja që që mezi prati vizitosh Edhe sa herë shkon në Alitet Kosovë? Po. E, në Kosovë e, verës çdo verë, edhe nëse muj dy herë ose tri emra në vitit për për veç verës. Mm. E shkoj në Suare, atje kam familje, e gjithmonë më presin, edhe gjithmonë shkoj me shumë dëshirë, atje kaloj shumë mirë. Si ishte Suare ka shift te Ronda? Te Ronda. Po. Oh, <laughs> Se po na akuzon dikush sonte këtu në radio, po neve Më din dy emra ata, kupton. Po. Po tani tash këthe me Marigona, unë nuk jam me Kosovës, po mendoj që këto fjalë zyrtare, po emra të rinj zyrtar, i kam shkruar një letër kështu, po më kujtohen her pas herë se ç'i kanë emrat, po prapse prapë mm. unë mendoj që Kosova është e mirë pa marr parasysh se me cilën emër do ta thirrim atë vend, atë qytet, si domosht qytetin e, e Marigonës ku është lindat atje. Okay. O, oh, fakt është, unë kam linda tje, kam marrë një vjeqarë këtu në Norvegjin, ndështë edhe jëmë të rekë shumë që të shkojnë Kosovë, po s'ka gjë më të mirë se kërë shkojnë atë të këtu në të gjyshit, po shojnë aty, e trimë aty me gjithë familjën bashkë, është mm. një ndjenë shumë më mirë. E, e kësa i përket avokaturës, apo ligjit në Kosovë, një dalim, mund të apash me Norvegjin këtu, ku jemi, a ju kema fru, dikuna, po jemi larga, saj. Edhe çka është tyn që na kemi për shembull, ta kemi këtë distancë e nuk kam edhe shumë informacion për ligjin kusor, nuk kosovo, i di avokat, shumë. E koleg avokat për shembull. Po, kam, kam kolege, se ndon, ndonjë herë që kam nevojë për ndihmë, që më pyesin diçka, për shembull klientat këtu ose kemi mm. nevojë për një dokument ose diçka kështu, atë kontaktojmë gjithmonë kolegët në Kosovë që bashkëpunojmë ata që na ndihmojnë domethënë po. për atë. Tani kemi edhe ambasadën, se na ndihmon edhe ambasadat këtu normalisht me këto gjëra, po që nëse kemi nevojë për ndaj informat ose dokument tjetër sepse nuk mundu me marrë nga ambasada këto, kontaktojmë kolegë që i kemi në Kosovë. Mm. Mm. Marigona, ju keni tani edhe shumë, në alitet, ju i një bërë shumë avokatë në nërvegji, a këshin me nuk të abani për shemë në komitea, apo në shëqatë të avokatëve shqiptarë të në nërvegji, dhe sa mjekët e kanë bërë, artistët e kanë bërë, shkrimtarët dhe rjeti biznesve, a këshin me ju të bani një rjetë për shemë të avokatëve, hmm. edhe sa është bashkunim mes juve? E, është ide shumë e mira, jo. E, unë personalisht kam bashkunim shumë të mirë e, me avokat tjerë që janë shqiptarë këto, e, me fisnikin. E, mm. në e telefon kërë kam nevojë për diqka gjithmonë, më ndimonë, do më thonë, pa marë për asyshe, nësë është në gjukatu se diqka më thotë ja të marë ma vonë. E, gjithashtu, do në nësaj ka nevojë në për diqka, po dhe ma avokat tjerë, mendoj mm. më që është më rëndësi që të, të ndimojmë një një tjetërit e, nëse nuk kemi mundësi me më marrë një klient ose nëse kemi ndonjë një për një qërështë pëse jo e me bashkëpër nuk shtu që ideja mira jo që ta kemi edhe oh. ta hmm. Po mirë, unë po këthena prapë të rjeti biznesit e, qa, që je së so aty edhe jeni duke punuar e, tregove që të kanë dimu shumë ata e, për shamë këta e, tjertë që nuk janë kyqën në rjetin e biznesit, ka firma treja që janë hapë edhe ka firma që ekzistojnë, po nuk janë kyç, për shembull, a ja vlen të në në rjetin me Juve së bashku që të rriten ju të bëni edhe sa më të fortë, për shembull, që ka tulifandime aty. Po, për mendimin tem po e është taj bashkëpunimi që të sejka veç maheret, më herët që mundu me ndimu në një një tjetëri po e, jemi të punu që të bëjmë marveshje me sigurime marveshje të bëjmë marveshje të ndryshme që onë të artë tonë të kenë do marveshje të mira do më tonë ose ma, me një qmi qmi të mirë ose e, të pak të në të ndimojmë e, kështu që më ndoj që javlenë më kështu që atë nëse nuk e kam bëjmë dhe rritani Se më të vërtet është një, një vend shumë i mirë, ku më në folë për idejat në ndryshme, ose si tash edhe ma herë, të edhe dhe herët me ndimun janë një tjetëre. Sa so, kompanija jënë deri tash të registrunet e ju? Deri tashtë të registrunet e na, do këtë jemi dikun rrëth 30, së diqka? Hmm. Hmm. Tumë thonë kemi gjithsej 89 sa janë të, të, të regjistruar në dbronësin e regjistrer me çarkullimin e tre vjetëve të fundit, do të me thonë që janë të ekzistueshë. ë po na mëgojnë edhe një 50 aty që më kyç, do të me thonë, është shumë mirë e, ata që po dëgjojnë se unë dhe ata që i njohin të tjerë që kanë biznese, pra ta kontakojnë Marigon ose rjetin e bizneseve që kanë edhe portal të tyre ë që hajde ne aty edhe konsultoni se me siguri se ta shpreh 30 ve mu bë ë hajde po thonë e 50 ndryshon mënyrë automatikisht edhe e, shumë sa sene qelën, shumë dyrë hapën të reja, që ndoshta nuk kene mujtë ose së i hapë. E të njëtë në kohë, e, kjo vlenë edhe për ata të rritë të, që dojnë me hapë startup, up mujme që ushtu, e, biznesin e tyre për shama për hertë parë, po nuk po dinë qështë që ka, po kanë të shqirë, po më parasyrë që ka advokaturë, apo e, moler, ose bojaji, ose e, e, mekanik, atëherë rjetë i biznesit më mërë menja që ju delë në ndimë. Ka me me e shi tashmi? Absolut, po, absolut. Mm. E, dhe një pyqje të po flasim për jetin e biznesve shqiptare në diasporë, mduk të dhash me emrin komplet. E, ne e dim nga herët ishim pjesë atyre edhe pse nuk ishim ndoshta me kompani, po biznismen edhe unë alushi e me E kështu që asaj kohë kishim, e kishim dhe dushaj, ishte nën nënkryetarë. Nain Nain de na Dusha po. Edhe ishte në realitet shumë motivuese paraqitja e tij para pra një simpoziumi të madh të shqiptarëve që ishim për apo për jetë të tjera jashtë Norvegjisë në diasporën shqiptare se sa kanë arritur për shembull edhe sot më kanë me të kokë prej atërit ish 7 8 tet kur tha që shqiptarët e Austrisë kanë le teatrin apo jo shtëpinë operës dhe aty në afër kanë filluar gjithë ato kompani shqiptare që janë rrjet ta ndërtojnë një objekt tjetër, domethënë prej fillimit vet. Domo pa pa përzi kompani tjera austriake apo tuajve, domethënë prej fillimit, prej bazamentit apo fundamentit ajo që fillon ndërtohet të përpjet deri në Monkulm që aty vetëm se me kompani shqiptare. A do të ishte një mundësi e mirë këto të bëhat, është një mendoj një projekt për në tardhme në langë vari, bak ma më thonë që një ditë të arritët, kjo të arritët për i rjetit Marigonës, që jashtë pjesët të në, edhe urojmë që të mosh kryetare, se edhe alu që tha betëm se në zave në si me si që të arritë në shqiptarë të nërtoj një objekt për e themelit të edhe të akzojnë edhe të jetë meritë e të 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 kompanive shqiptare në regjit. Absolut, kjo ka qenë në temë, në mledhe që kemi pas që ta kemi një bashkëpunim tjilë, se ta shpeshme më dështë do biznes, kemi zyre të tona, përse jo të bëjmë një shkat që të mledhe me kreti kemi zyre të ato bashkë, ka qenë një temë, një interes shumë i madhe dhe këtu, e kështu e shofim, e shofim në përmë, na mundu me arrit ato, përbësoj që po, e, se kanë shprej shumë dëshirë dhe këtu që ta kemi një bashkëpunim tjilë. Hmm. Marigona, a ke mundësi se tash nuk dihet ka avokati Alshian pak e cenzuruar? A mundet për shembull me dhona e këshillit për popullin ton shqiptar, sidomos për gjeneratën <tis> më të re, se çka do të ruhen apo çka do të jenë pak më të kujdesshëm që mos më ar punat deri tek Marigona, sepse Marigona kushton avokati rreth lek, se as kompania, as firmë, u thonë tash çka do të jenë të kujdesshëm për shembull që mos arrisë deri te puna se puna avokatit ku vjen domoshta um, po, është një lond. Ehm Po, që fa këshilë me dhënë. <laughs> se unë menoj që tash nuk ashtë puna që ta mishti një shembol. Po. Se di që ke një shemboj, se kemi edhe ne shemboj, po ja që edhe ne nuk kemi cenzoru, mi jemi shumë përvarën, po duke ambrojt interesin këti poplet, mm. tonë shqiptarë, se po dim që apo ndohë shpesh, po i shofë me dhe për media, mm. <laughs> e, uh, po nësë ne po mundohëm në një atë i këshiloj si marigona po të tjerë, apo mjek, apo edhe psikolog që i kemë pas tu, mm. po si avokate marigona, qka kështë e menduar ti se mund tjetë një mënire mirë që të rritë tanë, për të shkollohën, po në avokat të po të banë mjek, e të i rrugëve, të më dhënë se për rrugëve s'ka kur gjama, po për e ati që të ashtë neve nuk nga po qenë, po ja që vedhë po ndodhin, edhe këtu edhe me ndinke. Um. Besoj që është më rëndësi që të prindrit të punojnë më fmit të tyre, dhe ndoshta që të marrin edhe fmit pjesë në këto organizime që bëjmë në shqiptarë, që të akohëm me tjerë, shqiptarë që kanë arritë, ose kanë ba di qëka tjetë, kanë kry shkolla, kanë arritë pozita matë nalta, që të ketë kontakt e, rinia në mëzveti, që të flasin në mëzveti, të motivojnë një tjetërin, më dojë që ajo është më rëndësi. Po kjo mirë, për shembull që e, inspirimi e, i gjithë atyre që e, edhe motivimi kur e shohin Marigonin, për shembull, ma më mendja se edhe print, po edhe e, e ju të rit që jeni duke dëgjuar ose shikuar është shumë mirë, pra e, që e, është e mundshme. Do të thon it's possible e, se kanë shef edhe anglisht se këta të rit janë edhe mu bë plot Marigona veç dush me anisë edhe me vendosë. Ka pak mundësi se, dhe me thonë një mundësi, kështu po mundë që dush me, mësu edhe me ledzu, mirë po për 4-5 vjetë mandena ndena bosh më regonë edhe e, fillon prej një bordit, në tjetërin bordit dhe bosh në shumë borda mandena, ndena edhe është një, një mirë e kësojna që kajtë këto paguën, <laughs> dhe me thonë, kur gjë nuk është gratis edhe një hap e bon, qaj hap, pagut, kështu ja vlen me kry shkollën. Mm. Ma me me pa. ashtë e thash mirë qëtu. Po, ma mendoj ndoj që e vlinë dhe me bati qëka që më organizua dhe pëse nuk paguat se një fëshme njerës dhe edhe ajo e ka vlerë në vetë, të më thonë kohen që përdojnë më një mënyrë vëllënëtare, si më një organizatë, ose bordë dhe tjera, është, është, është shumë rëndësi. Po mirë, e, Marguna, tra, tra, guna, për të regona tash po këthejmë prapë të, puna edhe avokatura, cita që në sfidat më të mdoja e, të një advokatit? utfordring. Ja. Ehm um, çkemë shumë punë. <laughs> e punoj me janë çështje të më thonë që janë shumë preksa e, janë njerëz që më të vërtet kanë nevojë për ndihmë edhe që të seka ma heret nuk është të shumë let, shumë puna për shumë shkon në punë, në lem punë në aty dhe shkon në ditë tjetër, është shumë fështirë për neve, se më të vërtet janë disa njerës që kanë shumë nevoj për ndimin tonë, edhe që janë situata shumë të këshia, dhe që të prekin shumë. Ku ndodhin gjërat më shumë ku keni punë me njerëz që jetojnë në zona urbane apo rurale, që janë pak katune apo këto në qytetet të mëdha? Kto ja se njëjt. Njëjt është. Po. Domthon mund me post krisun kamë një edhe atje edhe këtu. Se <laughs> si di sa punë. Se ti po më kam bëj me avokata, nuk mënoj gjithmonë ka kësi raste. <laughs> jo, e, shqip, shumë mënoj për shembull që avokat punojnë vetëm me kriminal ose kështu, gjithmonë më, më thonë, ma bajnë pyetjen ashtu, a që është më punu vetëm me kriminal apo në, në fakt nuk është ashtu. E avokatët punojnë më shumë se në ndryshme, e që vetëm të dhan për shembull një informat ose e kontrata, ti jep informata për drejtat e tyre ose ti ndihmojnë që të të ambrojmë drejta të ty me kështu që nuk është e, vetëm në atë mënyrë që mm. bëjmë punën. <laughs> po, Marigon, po jeta ju e është do në rëzik. A jeni do njërë për shema e ndini vetën të rëziku me pre njërës dhe se thot e pagova 3-4 seonca kur gjësë bani kjo avokate mm. edhe atër do shtë adhe tjeni vetën keqë edhe prap me ndonë që ja i do të bani diqka po do shtë adhe e tregon me një form mm. apo tjetër se do të mirë në e ti.

Po, e, personalisht nuk e kum një vetën e, të rezikune në asë një situatë. E, normal që edhe unë edhe tjerët avokatimi njerës edhe ne mm. ka mundësi që bëjmë gabim ose ka mundësi që ndimojmë dikun që ndoshta nuk është dikna, që ose që pret t'i qka pak ma shumë, e, po gjithmonë provojmë që të flasëm me ta edhe që të mësojmë nga jo, mm. dhe më tanë që të të ndëgjojmë edhe të mësojmë se që ka mundë me bëndryshe, ose e, që ju ka mungu atymve, që farë pytje kanë, që t'ja së shërojmë. Mendoj ajo është mënyra ma e mirë dhe që thmonë e arritëm ata. Hmm. Alush, pa tjetër të të legjë edhe një mesash, se kjo patriotja, kjo në Marigona, ta është për ndëgjojnë e familja, ja? ku është Rigoni? Rigoni jo haj. Êshtë djali haqës. Djali haqës, a i shkru në Një përshëndetje për ju në studio nga Suarika e Marigonës. I urojmë vetëm suksese, falënderit që po e bën çdo ditë krenare familjen tënde dhe me arritjet e tua. Pa tjetër se po e ka obligim. Falim <laughs> <E palimderit> shumë. Po <laughs> mirë, Marjona Tregona, pak ti thaj ki 6 punëtore, ta është dhe me thonë Osto dhe Poshgrin në këto mm. dy vendet. E, a sa jonë për e të më shqiptarë? Një shqiptarë, është Sara. Kemi prej Tiranës, e, që nga sot e a ka fillu me punu si advokat për me këtë edhe ajo, e jam shumë krenarë me ta. Sara ka qenë pjesë firmës prej ka 4 vitët ani, kështu që ka ajo një kohë shumë gjatë, e kështu që shqiptar jam e dy. E, e, ta, ta, ta citojmë to e full më këte, dhe me thonë është advokate, e, ka të kryjnë e juridikun, mm. e, mundet punu si advokate, mm. e, e, a është kjo e, masa kohët e merr ato, domethënë deri sa është fut me këtë. Fut me këtë ship tash e gjon me tushin se është shkuar në Google edhe gjë se sa i pisu arek <laughs> është në mors. Është thjesht është një kohë si lloj praktiki, domethën ti punon si avokat i bën punën të njëjtë apo thjesht si e për shembull sa rapnon me licencën që kam unë edhe unë e dhe kam përgjithësi që të mësoj sa rën këto vitë dhe më ndej kërkohet që ti kesh tre gjukata e, që të pranojnë ato si lloj prove, duhet me hija dhe me një provim e, që ta kesh edhe një kurs edhe që të punosh minimum 2 vite. Pastaj e marr licencën dhe mundesh me qendër domethën në avokatën në vetë. Dë me thonë në një 100%, atër oh. e ki kry, atë, oke. Po, puna që bëhet, dë me thonë është paka shumë njëjtë, vetëm që një avokatë du të me pasë përgjithsi për personin këtë, ja, në këtë për kone praktikës nëse mullu me me qua shtë. Super. Mm. E ta shumë sume. Po, alë është e në këtu të aslet dhërë që ka tjetër, po e njëjtë ashtë. Se se shumica e rasteve ku ki me bani dokument, thonë shkote noteri, a gjetën atë prokurën edhe kjo na tha ai bën ashtu dhe sa është të varen për atë që do është e plotë vëgjshme hmm. për kri po të krijuar okay, po e... këtë punë. Okej, po çe e mësuam edhe këto, do të them se nuk e kemi ditë kështu që më mirë, më mirë po, më mësu. Po duam një al... tjetër Marigona më fal se Alushi harron pyetjen dash. Kjo puna e noterve se më ratash kjo, pse s'kemë noter në regjine? E, nuk kemi në të Norvegji për arsye se gjukata e ban këtë pun. E, kemi shumë kër kërkesa shumë që na kontaktojnë rrëtë kësaj pytje, se mendojnë që onë si avokate mundu me adhanë në vullën në noteret, ose ku ka noter në Norvegji, po mm. këto punën në noteret e ban gjukata. E, shdo dokument që kam më firmos, të më tanë, e merë me veti dokumentën në shkëm të gjukata, edhe në nëshkru më prani gjukatas edhe merë vullën vullë në noteret aty. Mm. E po kjo mirë, ku ka me e mirë, dhe... Mirë po kushton, apo? Dhe ka kosto pak ma lartë, na e kemi noter në tërta gjërë zdo hapë. Në shumë i së rrasë po. të 3-400 kruna është që ta marrësh është një vullë, nuk është një kosto dhe shumë e okay. madhe. E po mm -hmm. mirë, edhe po. këtë atër mirë që e dim, edhe do besoj që i kanë dhe gjithë gjithë se kanë pasë është ati ku shka zitu, ka menu, me shku në gjikata gjithë, do shta edhe po zbulin një shumë edhe kanë prigu. Po. Mm -hmm. Që që për një vullë me marrë, duhet të i paracit gjikatës, ta më përta marrë Po mirë, atërre të atë kjo pyqa për shumë të nështë shqiptarës që me të tha pak më herët për shumë që atërre të me pasë në kujdes më shumë ose një këshilë. Po du me ditë për shumë që të tregojmë edhe këta që është shumë interesant, kom bisedu me një kolegë të onde dhe do rastë të ndryshme. E, a na duhet për shkak të shkriptot si kur bojmë marveshje a është në punë apo a është në jetë private apo çka do të jetë blerje shitje janë e nuk jemi të kujdesshëm që me bëjmë shkrim gjithmonë i bojmë me gojë, edhe mandej nëse diçka pritet ose dështon atyre nuk jemi kurfar fakti që më shku matuti a duhet ja fillojmë tash të bojmë pak më shumë diçka me shkrim madje edhe me kemik me shkruajt vlen E, edhe marrveshjet që bën me gojë edhe ajo vlen. Po problemi është që kur ose kur bëhet një problem, një mar mos marrveshje, e nuk ki e, prova nuk ki dëshmi që tregosh se fik çka jeni marrvesh ose çka përmban ajo marrveshja. Mm. Kështu që është më rëndësi të thotë më kemik ose diçka të thjeshtë tet më shkrim edhe që të nënshkruhet nga krejt palët që që kam u lidh me atë marrveshje, me atë kontratë. është shumë rëndësish ajo. Mm është më rëndësi për, do më thonë aty për aty kur e bani marveshën e dinit të dytë ose dy palë të din që okej, okay, këto jemi, kemi me bashkëpunu, kemi me bak të apo, ajo është si loj sigurije, në ditë që nëse nuk shkon mirë puna, nëse nuk hec bashkëpunimi mirë, ose diqka të pak të në ta kesh si sigurija, ta që të dijet se, që ka e një që ka përmban kontrata, dhe si me vepru nëse njëna palë nuk, nuk i përmba të që është në kontratë. Kjo është ajo që do me pak me cekë edhe ma shumë, edhe për neve t'jemi pak ma vedishëm për shemë, po ma parasysh qka është për shemë, si, si, kur të menë një kvito ose një, një piesë të fakturës ose një kundë në dyqanë, e, e ka një vlerët madhe nëse të prishët në dyqka, e ki garancionë aty, ty, qashtë të është edhe jeta tjetër nëse punon në dyqka, bashkë punon që mësë me dështu më ndena, mësë me pasë së mund vetëm e, me ato që ki folë se ajo nuk pranot. E, e, pjesa a mund të më përdor për shembull nëse ki e ose a ki drejt incizim në telefon, fotografi ose video. A ki drejt për shembull me përdor ato nëse janë gjokat, si argument, po, si argument. Ato e vlerësojnë gjokata në çdo çështje, domethënë e i vlerësojnë çdo aspekt se si o bë ajo, çfarë informata përmban ndryshe. Ë shpesh bëhet kjo pyetja, dhe ki drejt për shembull me bani incizim me një mbledhje ku ti merr pjesë vetë po nuk ke drejt për shembull me e, me bajnë që me dal nga mbledha me një çezu tjetër për shembull ajo nuk është e lejushme. Mm. Po se sa mundet më përdor ajo në lojë ato është diçka që vlerësohet konkretisht për lojtarin në çdo çështje, kështu që s'mund të them se po bani së munesh me përdor e ajo vlerësohet mm. konkretisht në çdo çështje. Mm. ë al alush advokat firma Jahaj, adresa thot Brugata numër 1. Atë që kemi me kushi këtu ne. Oh. Se si më larg... Jo, si më larg... <laughs> Po, atë ti mund të shpa kur do këtu, edhe do ne me paraqitoni rast, kështu që Faleminderit. Që ose ke shumë klient, zyra nuk ti zën atë, është oh. e madhe zyra për klient. E kemi shumë oh. zyra, e çdo avokat ose avokat me këtë kazyrën e vet, kemi recepcionin, kuzhinën, kështu që kemi shumë zyra. E Bravo. Po. Shumë mirë. Po këtu kishim shumë me po live se jo se po. në sesion. Por jo në sesion, po për shembull, kemë klientë këtu edhe ai për shton pyetjet, ta shohim se si po shkon një një, një procedurë e tillë. Nëse klienti ka dëshirë, edhe nëse klienti pranon po, po për shumë ndryshe. Ne shohim shumë se në rasteve në televizionet norvegjeze dalin mm. raste të tilla edhe me policë edhe me avokatë edhe mm e përfshin e përfshin domon një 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 histori një një ndodhe, po mm. një ngjarje po prej fillimit deri në mbarim. Edhe nga kjo mund të sojm shumë ku e dimi se çash ekspert janë edhe avokatë edhe policë edhe gjitha organet e mbajtjes mba, rendit unë mm. gjithë dhe besoj që janë ndihmon neve shumë që i ikim atin e rrugës që na ka hije. Po, e, pa tjetë, po si e, e thashtë nëse klienti ka dëshirë ose si nëse klienti pranonë se nëse avokat nuk kemi drejt me dhanë asë informata për qështet e klienta. Mm. Jo vetëm për qështet, po së kemi drejt asë emri në klientit me thanë e kështu që kjo është ndalun me më linqë, mm. po nëse klienti vetë dëshironë dhe vetë ka qefë me marë pjesë e, dhe me tregu për rastin e vet, atë rrosh në rregull, kurse mm. ne ne nuk mundum. Mm. E ky numër këto që Alushi tha mund kur ja prashtoi një pyetje juve tha mund ta thirr ta thirrin për shemb avokatin çdo kohë, ti the po. A është ky numri i telefonit që mund më më katerore, shtot, të marrni se katëror shtat? Të, po. të këtu shumë që nuk punon shtunë në dilën Marigona. Po, E, ato është so shkrunë, se zyra nuk është hapë, dhe okay. më thonë ato orë që janë shkrunë në internet, është kur zyra është hapë, e, kur së telefonin shikojmë, e shikojmë edhe vikendeve, normalisht mm. ndoshta jo si e bëjmë ditët të javë, se edhe ne e kemi një jetë private, që kemi dëshirë dhe më thonë me shpizu konë, jo me familje, jo me shushnivi vikendeve, po që një SMS so ose diçka gjithmonë më shikojmë edhe vikendeve, E, se nuk i dihet normalisht që, që ka gjëra që ndodhen edhe në vikendeve edhe që njerëzit atë kanë nevojë për avokat. Mm. Mm. Po. Po për shembull, ë nëse e, klienti i jut tash është klient edhe është në procedurë ose është në proces, e, ai ka drejt me tij kur ka nevoj, për shumë, nëse ka fakte tre, ose diçka i ndodhë, ose donë mu konsultu, a i mundët me tira, po? Po, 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 dhe ata që nuk e kanë, nuk janë klientat në adha, ata mundën me tira dhe përpichëm dhe më të me ju përgjithë sa më shpejtë, nëse jam gjukat ose se e, kam përshëmë gjukata që janë me javë ose diqka e, kam sekretarën që, që hapë telefonin ose përpichëm dhe më të nëse sa të këthejnë sa më shpejt në zyre që ti kontaktoj prapë, e, po gjithmonë nëse jam gjukata kështu gjithmonë edhe kërkojmë që klientat të dërgojmë përshëmë një email, që është ma letë për mu me, me kuptu që edhe me ditë sa më shpejt, sa shpejt Nëse është diçka që është për shembull shumë urgjente, më jemi me kontaktu me një pauzë ose diçka do pse jam mm. po, Mariona, jenë pushime, jenë Kosova, po, në gjokat. Po Marigona ku jeni në pushime, jeni në Kosovë apo ndoshta në Shqipëri shkon, në vera është e mirë. Kemi brekdetin ton mrekullueshëm. Mm. Ë ka rasti që ne arsim ndonjë rasti të thësh patjetër në Norvegji të, të vesh pra, një test për doni lënd pak më serioze. Jo që të këthejna në Norvegji, po që të mbëllë në ndonë me punu po. A, <laughs> A, shpesh. Në më hodhe pushim, po. pa tjetër du shtiki që s'punës. Po. Po. E, është më rëndësi, dhe më të ne që e bëjmë punën në avokaturës, e bëjmë me pasion, e, kemi shumë dëshirë me undimun njerëzve, atërë, kjo është një pjesë e saj, që mm. edhe pushimeve vendoshtë sa njerës të ka nevoj për ty, edhe atërë është më rëndësi me pasë, Me pas mundësi më ndihmu aty më se hallet të tym ose problemet të tym nuk pyesin na kemi ne për apo jo. Edhe kur ka nevojë ata për neve në çdo çështë tut më ndihmu pa marr para sy shajem për shemb apo ku jemi. Hmm. interesant kjo puna e advokatëve për shembull janë më janë më efektive dhe janë më aktiv se dentistat. Për shembull, me vëmë dim dhomi është derisa të vjen dentisti të lajmërohet, mundën me atë me dal. Për shembull, advokati më shpejt lajmërohet edhe është gjithmonë aktiv. A jo që me lidh duam rregullon, po faktikisht këta janë më aktiv, janë më action. A din ti se për shembull më thjesht, janë mes popullit, ato mjeku stavesha të mandillën e bardhë në vetë diçka tjetër. Po dhe vesh dentistin, më shumë, kur dhe më dhe omi... Do dhe me vesh atë mantil <laughs> në vesh në zi, alu, shtë kanë të barët. A bidon... Që ta shumë si filma? Që ta shumë si filma? A ajo? E... Marikona, ne jetojmë në Rëgjik, tos kemi shumë dilë, kemi munges vitaminave, mm. ku shkojmë të mjeku omë, na preferon vitaminën D3, vitaminën C, por mësë më nga gripi, apo corona, se ko korona, e ka shumë lojtë korona, tash e eh, marigona mirë në një sport për mi këtë në punë që mos më pas problem as me korona, as me grip apo po oh. uh, handball handball mm. e ke luajtur kur si e vogël të mëna si? apo ke po, luajtur po. handball 6 vjet mos ka bësha 6 po kjo se kam shumë vite të luajm ball <laughs> në cilën në cilën ekip je këtu në Vollrenga diçka nëse jo tash jam uh, në Fjalamar Me fjalamor. Po. Ëh, aktive. Do të thonë unë më shku me me kon edhe uh, reportage reportage me e... e një reportazh me bëme. Reportazhin e. Po ti më Edhe support. Uh, po, support po support pse jo. Na sjell fan fan. në fanel uh, në do jemi. kemi. Cilë pjesë lun në handball për shkakun cilën ai ki ai ki defense ai në handball e ndonëse në defense e ki dy atë në kam pësë që lënë pak të ndryshme atë, e, më shumë e, kant, më në kantë, si të themë shqipë në... A, në shqipë po. në po. zonë, në shqipë në Ok, por tjerë si jetë, më thonë. E, jo. <laughs> se atë ad advokatë <laughs> dhe por tjerë atë nuk dashë më rasishtë. Mi e në bolë po. jo, jo. <laughs> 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 nuk mund të lëndohër shash letë, së kur se me mbojë me skivi, apo dishka tjetër, sa ty do shatë pysu në. Po. Dhe, Asht... dhe ne jemi popële, popële të ndryshëm, gjithë mund kam pas probleme, dhe është që edhe avokat si Marigona kanë me pas punë gjithmonë. morën. Hmm. Po mirë, të regojnë a Marigona që ato mantillat e zezat që i keni, qa përfasojnë, a ka një emën ato, përshëm, që shtirën ato? Nërbjëqesh, të advokatë kapë. A, a më jere të ajo kur e, je avokat, apo a më në më dhe munë, më në më në përshëm, me blejë? pa ka dikun po, me ble, mu me ble, ama <gjë> <Përdoj>. <gjë> nuk e di jo film me përdojnë. <gjë> jo, e shumë interesant, dhe din tash, po. vesh me pas shpejt, e po. që është po. interesant, se ato kur isha advokatin ato, dhe me thonë rë qatë që rëzisht që... Qi... Po. Ato i përdorëm ne vetëm kremi në seans, në gjukatë, më thonë, edhe mu më përqena e fakt se kur e marëm ato e vesh me dim që ke okay, tani him me një rol e, që jemi avokat dhe kur jemi me më pauza për shemë lehekëm ata oh. Po. mund të follow, E është krejtë ndryshe, edhe pa, që da e largohë është pak rollit se si avokatë dhe mund është me fonë me kolegë tjerë dhe kështu që pak është me ka dhe një simbol ajo që e në momentin që ajo vishë të më thonë në hinë në rollin se si avokatë. kam në një pyqë, alë është artë e mantilë dhe kërë e dhe të ajo puna gjykatës gjikatës e gjikatësve. A, ka, a ka raste ku për shemë dhe t'i futë të shmërinë, a ose nështë e për para? edhe rasti ka artëri në gjyqtash edhe gjyqatësin edhe zonë emri ku, ku, me këtë kemë problem. <laughs> Kje është i zoshma, po, me, a, me këta kem pak më letë. Me avokat për shemë, jo, avokati me, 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 me gjikasë, ti ta shkipunë ah, me gjikasë po, ti? ti po. du të hambrojsh klientin e... tanë, po e ditë që aj, ajë që po. rinë ajë, po. dhe thotë... Po. Absolut, absolut, të tani, kur banë disa vjetë që banë këtë punë, janë që që tarë të njejë, po. ti më do më thonë, pak është me dinë që edhe shka kërkojnë, janë ata që i kërkojnë gjërat pak ma në janë ata që dinë që e nuk kanë çep se ta zgati shumë gjatë kanë çep po. se në çama konkret e kështu që po i mëson më kohë edhe ato se gjithashtar pak a shumë janë të njëjtë më vitë kështu që i mëson unë me këto mm. punën e këtij në djemë në hapër hart park kem pas një senzor të autoshkollës edhe ja parashtova pyetjen e njëjtë sepse jam super këtin me unë jo fëmitë e mi dhe fëmitë e mallës edhe punë ndryshme edhe Kur ishte puna me shkuteni e, për këtë autoshkollave, do thot me të shtat ku ku, ku shumë më ra. Thot dy herë më ka rzu thot ti. Edhe këto tash ka pas ose që kanë ndruq komplet atë uh, autoshkollë me shkumën tjetër për shkak të sensorit. Po. po. Në ashtu njëta, ashtu. Do të thonë ndodh kudo, po tash njerëzit jemi të tillë na, po prapse prapa është mirë. Ti keni ofër vetë edhe ti mani këta avokat që i kanë përvojë edhe kam suhet gjyshtarë të dhe dyrë të gjykatave, sepse edhe kjo një shumë. Mm. Se ka shumë, më besoj që tash Marigona si hapin derën vet aty ku shkoj. Normal, një, normal. Një, normal. Kjo është, kjo është ajo e, që edhe ata kur shojnë Marigonën thon ku, ku, ku kush na rrosh tash. Se e din që ja zgatet shumë ja. Na shtoa është e premte ora 3, thot më shpejt se kena më shkum aty në pushimore. Po mirë, e, po afrom fundi tash edhe e, Marigona për fund më na tregu për shembull e më hap edhe për rjetën e biznesit në këshill edhe ata që po në rreth bizneset tjera, që nuk janë të kyçën ende, edhe e, për e, pjesën për Merenci, e avokaturës për shkak të çarsh me rëndësi, ë pse me, pse me ë për rrjetin e bizneseve do them kush ka biznese ose që mendojnë stafin e biznesit, që, në biznes, që na kontaktojnë edhe që të bëna anëtar të e është një në vend shumë i mirë se ti jesh pjesë aty me biznese të tjera edhe kalojm shumë mirë ndihmojmë njëri një tjetrin se ka më herët. Kështu që banu antar. E, për avokat, e, edhe këta e ceka ma heret, është më mirë se të na kontaktoni, të na bëni një pytje sa më herët, e, se kemi mundësi atërë me gjithë problemet, më thonë më shpejt e, dhe që mos më ba diçka e madhe. Edhe tjetëra, që e ka thonë më herët, tha, me vizitu këtë takimet kërë mba në shqiptarve, bëmë pjesë e organizimeve që të bëmë të bimet më ma madhështore mon edhe më të mira për për sinin e shqiptarëve tonë edhe trive tonë gjeneratave të reja që, bovin, që jasht, po vijnë që mos i lojmë ato jashtë po ti kemi pjesë e këtyre organizimeve, këtyre festave e ti dim t'i shënojmë si duhet si është mësmiri mm. Atë falendes shumë me vërtet që erdhe sonte edhe e, na jepën një ashtu briefing e, për edhe punën tonë, edhe urime për çmimin, urime për postin me siguri shumë shpejt edhe kryetari e rjetit, edhe gjithë aty me bordeve që je. Ne të urojmë suksese, radio linja e kia gjithmonë për mas, e, edhe natë kanë aty normal që çdo herë po na den ndihmë kur kena nevojë. Falenderojmë shumë edhe e, gjithë ata që kanë dëshirë u vosi Maragona, çeku i keni, shumë lehtë është. edhe borsi Maragona. Falenderoj shumë. <laughs> Faleminderit falenderit shumë për juve për ftesësh, një kënaqësi shumë e madhe. <laughs> Ishte kënaqësi edhe jona, qoftë gjithmonë e hareshme me këtu dhe hey, <laughs> në program duke buzëqesh, kështu që sjellën <laughs> energji me <laughs> pozitive me këto premte të vonshme. Panderit shumë.